diçka thuhet kur shohim se po digjet diçka. Urvëro Arush, heja veti jo kal. Hyr. Eselamu aleikum. Verahmetullahi ve berekatuhu. Wa aleikum selam. Verahmetullahi ve berekatuhu. Po të shoh të lumtur me shokët e tu, o Agan. Ata janë të lumtur nga se po luajnë me mua. Luani si të doni, por unë kam një kërkesë. Kërko çfarë të duash, o nëna ime. Pas 2 minutave ndale plinin. Dhe mos harro, o Agan, që mos të derdhë qumshti. Inshallah, o nën. Eselamu aleikum ve rahmetullah. Wa aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuhu. Hajde të vazhdojmë lojën, o Jarush. Dua të hipi në kal. Nga dal afrohu o kal. Jo, jo, Arush. Nuk të le të hypesh. Ti je shumë i rënd. Apo she, o Agan, kali nuk dëshiron të hypi unë mbita. Mos e i varo shokun ton, Arushen. Por kam një propozim tjetër. Propozo çfarë të duash, o shoku im. Si hua, të hipim bashku me Arusha? Atëheri ti së pari, e pastaj le të hip ai. Mos u frikëso, Kal. Mos mendo se jemi të rënd. A, qumshti. O zot, me duke se qumshti ka vluar moti. Çka të bëj? Çka të bëj? Ta ndalësh përretin së pari. Bismillah, elhamdulillah. Ti qesoj. O, u bëshkrum i gjithë qumshti. Elhamdulillah, që e pa zhite në zjarit. Se për ndryshe, do të ishte djegur e gjithë kuzhina. Mirë po, afua, a duhet të fejmi diqka nëse e shohim se diqka po digjet? Ndoshta do të ndalë të djegjen, diqka me ndihme në Allahut. Çka thuhet kur shohim se po digjet diçka? Nga Amr ibn Shuaib, nga babai i tij, nga gjyshi i tij, radiallahu anhu ka thënë: "Tha i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam: Kur të shihni se diçka po digjet, bëni tekbir. Thoni: Allahu Ekber, nga se tekbiri e ndal atë."